Vetëm traileri i publikuar në YouTube ka tërhequr vëmendjen e shumë njerëzve për të kuptuar më shumë rreth projektit të titulluar Stacioni. Në këtë projekt filmik flitet për zhdukjen e të gjithë Ballkanit dhe mbetjen e vetëm një stacioni ku jeton popullata e gjithë shteteve të Ballkanit. Treni i cili kalon nëpër stacion dhe shkuarja në Evropë është fabula e projektit më të ri të regjisorës Arlinda Morina, e cila kësaj radhe do të vijë me një film serik. E tash, na e kena shit krit. Më rejë si komedi, pa komedi e zezë. Në gjarë e rëme qenë edhe komedia rëme qenë shumë balkanike. Ska me pas të bëjmë as me stil anglez, ose po, tipik shqiptar ose pjesë balkanike cilë e ka një omar shumë që mund do këtë shumë i mirë. Në këtë film serik do të paraqiten aktor nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia, gjë që është bërë me një qëllim të caktuar. Best ever. Kam dashtë me bëhë këtë kombinim të shqiptarve, këtë rojë shqiptare. Realisht këtë ka me qenë edhe me gju që kanë egzistu në Balkan, si Turqishtja, si Maqedonishtja, Sërbishtja. Kam i pas këtë gjutë balkanike që egzistojnë në mrena serialit. Si do nësë epizod i parë, kam e vazhdu me krejtë gjutë që kanë egzistu në Balkan. Ky projekt i cili për herë të pare sjell në këtë zhanër, regjisoren Arlinda Morina do të ketë 12 epizode. Morina është regjisore e disa filmave artistik, prej të cilve veqojmë filmin Roba Qepsja, film ky i cili ishte fitues i edicionit të 10 të festivalit 9-11. E vësavjen trenit.